Në 35 vjetorin e mbarimit të maturës në shkollën e mesme artistike Tefta Tash Kokoço, ishtë nxënësi të takuar në klasën ku dikur zhvillonin mësimin. Çdo për vjetor ata janë takuar me njëri tjetrin, duke ruajtur forta të shoqëri të krijuar në vitet më të bukura, kur krijohen shoqëri të pastra që i rezistojnë një jete. Është një kënaqësi e veçantë që klasa jon është mbledhur vazhdimisht për një eveniment të tillë. Kur kemi bërë 10 vjetorin, 20 vjetorin e maturës, 30 vjetorin para 5 vitesh, dhe tani që mundësuam takimin e 35 vjetorit të maturës 88. Se cili prej nesh është bërë ose artist ose ushtron profesionin e mësuesit në qytetet të ndryshme të Shqipërisë. Madje në Gjirokastër, në Përmet, nga Pogradeci kemi shoqe shumë të mira që ushtrojnë profesionin e mësuesit, por dhe artistë shumë të dëgjuar. Kemi një nga shokët anë të klasës, Arturin, i cili ka mbaruar për violin çel, dhe ka Artur Trajko, dhe ka studiuar në Akademinë e Arteve, madje ka studiuar dhe jashtë, dhe ka pushtuar skenat ndërkombëtare. Gjithashtu dhe artistët të tjerë në piano, në violin, të cilët na kanë nderuar me aktivitetet e tyre artistike. Ne jemi shumë të kënaqur që u bashkuam si klasë, por pak të trishtuar se mungojnë disa nga shokët dhe shoqet e klasës. Për arsye të ndryshme, ata jetojnë në Amerikë ose në Greqi dhe nuk mundeshin që të vinin të gjithë. Në këtë klasë kanë qenë 30 nxënës që studionin për kanto dhe veglat muzikore, klarinet e tromb. Disa prej mësuesve që ata sot i kujtojnë me nostalgji dhe respektin më të madh janë Anesti Furxhi, që në ato vite ishte drejtori shkollës, Lida Kotelli, Marieta Jasi, Shpëtim Kuqo, Zana Angela, Andromaqi Lubonja, Flora Evro, Jani Joro e të tjerë. Në këtë takim pas 35 vitesh, këta nxënës ruajnë ende edhe fletoret me kujtimet e njëri tjetrit. Kemi qenë një klasë që kemi qenë uniform. Nuk kemi pas grupe, kemi qenë, si me thënë, një mëndje, do bëjmë këtë, do e bëjmë, sot do qeshim, do qeshim, sot do shëtisim, do shëtisim. Kam bërë dhe një poezi atëhere për çdo person të klasës, Zilja Bie, trink, trink, ne të gjithë jemi reshtuar. Në klasë hymë me nëzitim, presi mësimin për të filluar. Ri në bank dhe vështroj, shokët edhe shoqet e mia. Unë kur zot t'i haroj, me ata më lidhin shumë kujtime. Edhe nxënës të tjerë të kësaj shkolle në përvjetoret e maturës takohen për të rikujtuar ato që quhen vitet më të bukura në jetë, vitet e gjimnazit.